Me 51 vota pro dhe 2 kundër, Skënder Gjinushi është rizgjedhur në krye të Akademisë së Shkencave pa garë pas një kandidat për ball. Vetë procesi u mbajt pa njoftuar media dhe pa praninë e tyre për çka kreu i ri akademisë u përgjigj me batuta, ndonse gazetarët nuk u lanë të hynë në akademi nga punonjës së akademisë. Si s'na keni ftuar? Po miku nuk ftohet. E po nuk na lejuan të hyjmë gjithsesi, edhe pse miq. Emi është problemi i kuvendit, jo jon. A është normale që një institucion si Akademia e Shkencave, kurora e shkencës, me 189 milion lek të rinë buxhet në vit, me mbi 50 akademik që sa po ka shkrirë Akademinë Albanologjike, të ketë këto vendimarrje në një shoqëri demokratike? Shoqëri demokratike lejohet kandidimi i lirë, kur pengohet kandidimi është problem, po jo kur nuk kandidon njëri apo tjetër. Platforma e Gjinushit u bën njohur vetëm sot dhe në të nuk ka asgjë të re, ajo është vetëm zgjatimi i projekteve të vjetra. Vetëm pak muaj më parë, akademikët që ishin të pranishëm në këtë votim patën me propozim të Gjinushit një rritje të pagesës për titullin. Vetëm ti mund ta lidhësh këtë, sepse rritja e pagave ka ndodhur në të Shqipërinë, mos ngatroni politikën me Akademinë e Shkencave. Në politikë mund të ketë klane, mund të ketë koridore caktuara, mund të ketë interesa, këtu s'ka interesa. Viti 2023 ka qenë intensiv për Gjinushin dhe ka disa ngjarje që i paraprin zgjedhjes së tij. Duke nisur me ndryshimin e ligjit për të hequr nenin që e ndalonte atë të kandidonte dy herë radhazi, përfshirë kriterin e moshës. E megjithë këtë, në gjithë procesin kontrovers që i shtroi udhën rizgjedhjes, në mesin e elitës ka pasur vetëm një zë kundër, akademiku Artan Fuga. Votimi plebishitar megjithatë u prit në mënyra të ndryshme. Në luftë bëhet aty ku ka tendera, ku ka firmë, ku prodhon firma, prodhon para. Në qoftë se s'keni kuptuar këtë, nuk ndani dot. Akademinë e Shkencave, janë akademik që s'ka në interes për paran, nga pjesa me cilën ju merrni për ditë. Prej gjithë debati që u bë për reformimin e Akademisë së Shkencave, mbërrim pas disa vitesh në të njëjtat kushte, që kemi vetëm një kandidat që praktikisht zgjidhet automatikisht. Çfarë tregon kjo për institucionin më të lartë të shkencës në vend? Që jetojmë në Shqipëri. Nga 2016, ku sipas kryeministrit, Akademia Sovjetike e Shkencave shërbente për ceremoni mortore. Sot, çfarëdo që bën akademia e bën me bekimin e qeverisë, ndërsa institucioni që pritej të orientonte politikën e qeverisë ka mundur zyrtarisht të orientoj zhbërjen e Akademisë Albanologjike për interesat e Akademisë së Shkencave.